Përshëndetje miq të dashur të emisionit Ju flet Prishtina dhe mirë se po takohemi në edicionin më të ri të emisionit ekskluziv të kryeqytetit. Sot do të flasim më shumë për arsimin, në fakt gjithë emisioni, gjithë minutat e këtij emisioni i kemi kushtuar arsimit. Do të mësojmë se sa mësimdhënës, staf shkollave janë vaksinuar me vaksinën anti-Covid në kryeqytet. Do të mësojmë se sa janë përgatitur shkollat e kryeqytetit për të nisur vitin e ri shkollor. Rreth 90% e stafit të shkollave në kryeqytet janë vaksinuar kundër koronavirusit me një apo dy doza, derisa ata që janë vaksinuar do duhet të sjellin dëshmi testi negativ me COVID-19. Kështu deklaroi drejtoresha e arsimit Shpresa Shala, derisa ende nuk ka shifra për vaksinimin e nxënësve. Në 7 shkollat e mesme fillore dhe 4 qerdhe janë duke u kryer punime në gëlqerosjen e objekteve nga brenda, ndërrimin e dyshemeve, rregullimin e nyjeve sanitare. Me gjithë punimet të cilat po vazhdojnë ende, drejtoret e shkollave përkatëse thonë se janë gati për fillimin e vitit të ri shkollor. Ende nuk është kërkuar me domosdoshmëri që fëmijët të jenë të vaksinuar që të mund marrin pjesë fizikisht në shkolla, por në disa shtete të botës ky proces ka filluar. Në Kosovë një gjë e tillë nuk kërkohet me patjetër e as testet se janë negativ nga Covid për të filluar mësimin këta nxënës. Nga të gjitha qerdhet publike të kryeqytetit, vetëm dy fëmijë aktualisht janë të prekur me COVID-19 dhe të dy janë në gjendje të mirë, po e tejkalojnë me simptoma të lehta këtë sëmundje. Derisa edukatorët e institucioneve parashkollore tani më janë vaksinuar, shumica prej tyre. Hana Selimi ka përgatitur një kronikë nga e cila mësojmë se sa mësimdhënës janë vaksinuar deri tani, ajo ka qëndruar në disa nga shkollat e kryeqytetit, fillore dhe të mesme për të parë përgatitjet dhe për të kuptuar numrin e mësimdhënësve të vaksinuar. Në hyrje të shkollës fillore Zenel Hajdini në Prishtinë u vendosën lule. Vitin e ri shkollor bashkë me nxënësit e saj nuk do të mund ta fillojë mësuesja Ajete Magjuni Islami. Virusi COVID-19 i amori jetën mësimdhënësës, e cila nuk ishte e vaksinuar. Si mësuesja Islami, mësimdhënësit tjerë të kësaj shkolle nuk po duan të pësojnë. Pjesa e konsiderueshme e stafit të Zenel Hajdinit janë vaksinuar dhe kjo ka bërë që drejtoresha Mirvete Bahtiri të organizojë tamam punët për fillimin e vitit të ri shkollor. Ne jemi përgatitur në tri forma pra të fillimit të procesit mësimor, me mësim fizik, online dhe 50-50. Në të tri format jemi të përgatitur, kështu që vendimet e ministrisë do të jenë ato të cilat do të na udhëzojnë si të veprojmë. Gjithsej i kemi personel mësimdhënës, pra i kemi 81, 35 janë me një dozë të vaksinuar, 36 mësimdhënës janë me 2 doza, ndërsa 10 janë të pavaksionuar. E në gjimnazin shoqëror janë 2 mësimdhënës të cilet ende nuk e kanë marrë vaksinën anti-Covid-19. Me udhëzimin e Ministrisë së Arsimit, këta të dy duhet të sjellin dëshmi që janë infektuar me koronavirus sa herë të vinë në shkollë. Staf kom 71 mësimdhënësa, dhe punëtorë teknik, gjithë janë vaksinuar përveç dy. Ata dy natyrisht nuk dëshirojnë, po ata janë të obligueshëm që çdo 72 orë me bëj testin. Edhe në anë objektit shkollor natyrisht nuk i lejojnë pa testim. Ndryshe nga dy kolegët e tij që po refuzojnë vaksinimin, Betim Ismaili është në pritje që të marrë vaksinën. Për shkak të termineve, në unë e ende nuk kam mund të avoj terminin tim, por tash jam në proces të terminit, dukun me 19-ën e kam terminin për dozën e parë. Kjo është e arsyshe për neve për mu vaksionu, pra arsyshe se kem kontakt të drejt për drejt me nxënëse, dhe jemi të numër të madhë këtu si kolektiv, dhe kështu që duhet me qenë të gjithë të vaksionum, dhe kjo është arsyshe që unë do të vaksionum. Edhe në shkollën e mesme teknike në 28 nëntori ka mësimdhënës që ende nuk e kanë marrë vaksinën, por se të tjerët janë gati që të fillojnë me mësimin. Po, para pregatitit i kemi bërë si institucion, jemi pregatit me gjithat masat anti-Covid, si pas uzuzve ose skenarve A, B, C, ta shka dole dhe një skenar tjetër D, si pas ministris, aja është dhe me thonë këthimin e gjendin fizike të nëzënzve në objekt. Totali është 80 staf, ndërso 60 janë vaksionu, 20 nuk janë vaksionu akoma.
Arsyeja që kom kërku prej tyre pse s'jam vaksinu, sepse të gjithë jemi të vetëdijshëm për punën e vaksinimit dhe gjendjen e pandemisë, është sepse për shkak termineve që nuk munden me sistemi nuk pilejan të bëjnë terminet. Kto është arsyeja që kom marr prej stafit të. Drejtoresha e arsimit në komunën e Prishtinës, Shpresa Shala, tha se 87% të mësimdhënësve në kryeqytet janë vaksinuar me një apo dy doza. Viti i ri shkollor pritet që të fillojë me datën 26 shtator. Sa fëmijë të qerdheve të kryeqytetit janë infektuar me koronavirusin dhe a janë të vaksinuar edukatorët e këtyre qerdheve, këtë e mësojmë nga kronika në vazhdim. Në institucionin parashkollor Dielli në kryeqytet mungojnë 4 persona nga stafi i kopshtit. Njëri prej tyre ka rezultuar pozitiv me koronavirus, ndërsa 3 të tjerë janë vetë izoluar, shkak se janë raste të kontakteve me familjarët e tyre. E po ashtu edhe një fëmijë aktualisht është me këtë virus. Kjo ka bërë që në këtë kopsht të mbyllet klasa e kësaj edukatoreje. Gjatë kësaj periudhe do thotë kemi pas një fëmijë i cili ka qenë i moshës 5-6 infektuar. Këtë javë e kemi një edukatore cila ka rezultuar pozitiv. Është rekomandu që fëmijët e këtij grupi do thotë të kësaj edukatore të izolohen. Tash për tash do thotë i kemi dy edukatore cila do thotë për shkak të anëtarëve të familjes së tyre të ngushtë i kanë të infektuar. Ato janë në vetë izolim për 14 ditë sipas rekomandimit ndimeve të institutit dhe po ashtu do të thotë kemi edhe një punëtore të stafit teknik. Tani me këtë situatë të krijuar prindet po kërkojnë zgjidhje nga stafi i kopshtit, sepse fëmijët e tyre që nuk i kanë me COVID-19 e që janë të kësaj edukatoreje me koronavirus, po duan t'i dërgojnë në qerdhe gjithsesi. Gjithmonë po mundohemi të koordinohemi dhe gjejmë mirë kuptim edhe nga edukatorët e tjera në mënyrë që her pas here do të ta zaventojnë njëra tjetrën në mungesën e kolegeve të tyre. Mirë po një shqetësim do të tillë po e kanë edhe prindrit se ndoshta kur po me të vërtetë në bazë të rekomandimeve të institutit shëndetësisë publike kur po izolohet grupi i fëmijëve, grup mosha e tillë, prindrit gjithmonë po i shprehin shqetësimet e tyre për fëmijët se ku t'i lënë ndoshta për ato dy javë. Në institucionin parashkollor Yllkat gjatë gjithë vitit vetëm një fëmijë u infektua me COVID-19. Atë e kaloi pa ndonjë problem shëndetësor. Kjo si rezultat i masave të ndërmarra e shumë të respektuara kundër koronavirusit. Kështu shprehet drejtoresha Rifadije Sopi. Fatkeqësisht e kemi pas vetëm një rast, mirë po e mira kësaj ka qenë se fëmija nuk ka shpëndua virusin tek të tjertë, duke respektu normal rekomandimet e institutit, e kemi bërë izolimin e grupit të janë dezinfektu në tërsi, dhoma dhe hapsirat për cilëse ku kam pas kontakt, do më thonë fëmija infektun. Në të dyja kopshtet edhe tek Dielli edhe tek Yllka, shumica stafit janë të vaksinuar, e disa të tjerë në pritje të termineve për të marrë dozën e vaksinës. Punët shumë mirë i ka në kopshtin Ardhmëria. Asnjë rast pozitiv nuk e kanë regjistruar tek fëmijët e as tek stafi gjatë periudhës së mësimit. Fatmirësisht në institucionin ton nuk kemi pas fëmijë gjatë vimit, mendoj në qerdhe, ndërsa gjatë pushimeve në muajin gusht kemi pas dy fëmijë të cilët kanë lajmëruar prindërit e tyre që edhe pse ata kanë qenë në pushim, domethënë janë infektuar me virus, po fatmirësisht kanë kaluar mirë pa pasoja. Krejt jemi të vaksionuar i gjithë stafi, dhe me thënë prej 29 punëtorve, gjithë stafi jemi të vaksionuar, 17 prej tyre kemi marrë 2 vaksinat, ndërsa të tjerët janë duke pritur dozën e dytë të marrë. Drejtoresha e arsimit Shpresa Shala, tha se shumica stafi të institucioneve parashkollore janë vaksinuar me një apo dy doza kundër koronavirusit. Shala tha se pret që brenda pak ditësh të vaksinohen të gjithë. Të nderuar miq, do të vazhdojmë të flasim edhe më tutje për arsimin në vend, edhe në studio. Kam të ftuar 3 mysafir për të diskutuar për këtë temë. Është zonja Shpresa Shala, e cila është drejtoresha e arsimit në komunën e Prishtinës. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Është zotri Meri Meri, i cili është nga Sbashk. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në studio. Faleminderit për ftesën.
dhe Majlinda Anushi, nën kryetare e Këshillit të Prindërve. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjej. Po e nisim me ju, zonja Shala, po am kronika që i kemi përgatit, në fakt është një lajm i mirë që një pjesë e madhe, një pjesë e konsiderueshme e stafit të shkollave, veç se janë vaksinuar, janë përgjigjur pozitivisht kërkesës, ftesës, nëse mund ta thuajmë, të institucioneve përkatëse, dhe na thuani në përgjithësi, në gjitha shkollat, se cila është situata, sa janë përgjigjur taman stafit të shkollave kërkesës për vaksinim. Kur themi stafit, po i përfshim të gjithë, jo vetëm mësimet anësit. Po, është të vërtet që ne në numrat e cilët i kemi statistika që i marrim në baza ditore, i kemi të përfshirë të gjithë ata që punojnë në shkollë, duke përfshirë menaxhmentin, mësimdhënësit, punëtorët teknik dhe gjithë të tjerët që punojnë në shkollë. Deri me sot, me dhënat që i kemi, jemi dikur me 87% të vaksinuar. Presim ditët në vazhdim kanë terminet e saktuar mësimdhënësit, dhe më thonë janë në proces, deri me 13 shtator, besoj që do t'i afrohemi mbi 90% me vaksinim. Do thotë, pra janë përgjigjur pozitivisht edhe të tjerët. Zotri Mirësi, si e komentoni ju? Kjo realisht, zëvëns ministri i arsimit, zotri Pupovci, ditë më po në një konferencë për media, tha që gjitha të mësimdhënës, atë kush do që është përbërës në stafin e shkollave, në rase nuk vaksinohen dhe nuk i sjellin certifikata tjera që janë negativ apo PCR testin, atëherë nuk do të arsitohet mungesa në shkollë. Se komentoni ju këto, mund të quani që ka qenë një loj presioni që deshtën apo s'deshtën të vaksinohen mësimdhënësit? Nëse morën parasysh datën 15 korrekt që ka qenë një numër pe 7800 mësimdhënësve të vaksinuar, atëherë ka qenë edhe një mungesë e vaksinave, të jemi të sinqertë. Ka pas pengesa ndoshta edhe pak regjistrimin e vaksinim, jo pse një numër i madh mësimdhënësve s'kan dashur të vaksinohen, na kanë dalë me apel me datën 18 korrekt, kemi dalë me një apel, jo kemi bëu apel mësimdhënësve që mo vaksinohen. Edhe ju kemi tregu me kohë që të gjithë ata të cilët hezitojnë mu vaksinuën dhe nuk vaksinuën, nëse punëdhënësit paraqesin kushte të ndryshme për të paraqit në vendet e tyre të punës, na nuk do të dalim kundër atyre kushteve të cilin i kam paraqit. Edhe në këtë rast, mendojmë që sikur edhe shtetet tjera të Evropës, po edhe shtetet për rreth që kanë marrë masa të tilla për paraqitje në vendin e punës, edhe Ministria e Shëndetësisë e Kosovës bashkë me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik, mendojnë që në vendin e punës duhet paraqitjen të gjithë shërbjusit civil, jo vetë mësimdhënësit. Na përsëri po thëmë, ju kena bo apel edhe ju bojmë apel mësimdhënësve që të vaksinuën, si pas dhonave tona që i kena në nivel Kosovët dikun 87% e punëtorve arsimor jënë të vaksinum deri me ditën e djeshme, pa i logarit shifrat e ditët sotbit, dhe shpresojmë shumë që edhe në ditën në vjem, ata të cilët nuk e kanë marrë vaksinën, do të gjinden me format dërshme tira, duke i shfrytzuar tri mundësit tira përveç vaksinimet të paraqitën shkollë, dhe ndërkohë kanë me u vaksinue. Kisha shfrytzue rastin që me bo apel të Ministria Shëndetësisë me hapë ma shumë qendrat vaksionimit, për shkak se nëse shohemi sot caktimin e terminit mund në shumë komuna, nuk mund është me caktu sot për nesër, për duhet me prit 3-4 ditë, diku në dhëdhejmë 5 ditë, për me caktu e terminin për vaksionim, të hapin ma shumë vaksinë, me qenë se kena vaksinina, të hapin qendra ma shumë dhe t'ju mundësua sa ma shpet që të vaksionuar ata që dëshirë. Zonja Nushi, si gjatë kohë sa keni biseduar, ju besoj që jeni takuar edhe me institucionet për kace, po edhe vetë prindërit, qëfar thonë ata? Tani janë të gatshëm që t'i dërgojnë fëmijet në shkollë, na dha një lajmë të mirë, zonja Shala, që mësimdhënësit janë përgjigjur pozitivisht ftesës dhe janë 87% të vaksinuar me një apo dy doza. Tani më të drejtën, përfundimisht shifet se komuniteti i prindërve është një ndër komunitetet kryesore për realizimin e fillimit të vitit shkollor, nisur nga fakti që kemi numër të madh të nxënësve dhe gatishmëria prindërve për të qenë kontribut dhënës edhe kësaj radhe as pak nuk mungon. Si shoqëri, mendoj që duhet ta kemi në nivel më të lartë vetëdijes. Vaksinimi është arma e vetme mbrojtëse,
kundër kësaj pandemie. Virusi është prezent, virusi është shumë më i ashpër se ato formacionet apo variante tjera që kanë qenë. Prandaj, neve s'na ngele tjetër pos si shoqëriti përgjigjemi pozitivisht vaksinimit dhe është për të përshëndetur fakti nga që shifrat fillimisht ishin jashtëzakonisht ulta dhe tek këto javëve të fundit për thon drejtën tek kur filloi sensibilizimi masës lidhur mbi rëndësinë e vaksinimit, atëherë mësimdhënësit ishin të parë ata të cilët të ndërmarrën masat dhe shifet mbas numrave që pothuajse një përqindje e lartë e tyre është vaksinu. Mirë po, këtu nuk mjafton vetëm vaksinimi mësimdhënësve. Unë mendoj që të gjithë, përfshi edhe prind, duhet që të jemi shumë vigjilent. Prandaj, me qenë se ky virus nuk pyet mosh, nuk një mosh, nuk një gjini, atëherë edhe neve të gjithë duhet që sa më parë të jetë mundur, nga informacionet e fundit që kemi vaksina në dispozicion, dhe mendoj që duhet në formën më të shpejt të shkojnë dhe të vaksinohen të gjithë, sepse nëse dëshirojmë që ky fillim vit shkollor të jetë i suksesshëm që nga fillimi, atëherë nuk kemi mas tjetër që mund të merret pos fakti që shumica nga ne jemi të gjithë vaksinuar. Në rast se do një nga mësimdhënësit ose stafi tjetër shkollave që lirisht mund themi që qenë ka numëri vogël, por nëse ata refuzojnë të marrin vaksinën, pastaj e kemi edhe ministria që u ka kërkuar që të sillin ndonjë dëshmi që nuk janë me virus, ose të, në të kundërtën, nëse nuk i sillin këto dëshmi, nuk do të, në fakt do të humb dita e punës. Na e trego, është me patjetër kjo që të bëhet? Tani na jemi kemi qenë përfshim si komunitet i prindërve edhe në hartimin e udhëzimit nga ana e ministrisë për fillimin e këtij viti shkollor pandemik. Kemi qenë në mbledhje të organizuar nga drejtoresha në kuadër të DKA-s, ku kemi qenë përfshirë të gjithë aktert dhe e kemi diskutuar gjëra gjatë edhe këtë çështje. Mirë po, këto janë disa rregullativa të cilat apo politika të cilat janë hartuar nga organet kompetente politik bërse dhe mendoj se duhet në bazë të asaj që kërkon ligji ti përgjigjen edhe mësimdhënësit. Ndërsa në aspektin mjekësor shkencor, mendoj që kjo kërkesë nuk është diçka jashtë normales, për kundrazi është dëshmi se në rast se refuzohet vaksinimi, atëherë stafi duhet të jetë i siguruar një performe dhe testi PCR mbrenda 72 ore apo testi antigen mbrenda një muaj, mendoj që është i mjaftueshëm për ta treguar apo dëshmu gjendjen shëndetësore në të cilën ndodhet mësimdhënësi. Neve na duket pak e tepërt në aspektin e kërkesës që i bëhet mësimdhënësit, por unë mendoj që në rast se dëshirojmë dhe të gjithë jemi të një mendimi që kësaj pandemie në një farë forme nëse nuk mund t'i vije fundi, s'paku të mos e ndihmojmë që të evoluojë në përmasa të tilla, sepse jemi në Kosovë, ne e dim sistemin shëndetësor, i njohim kapacitetet në të cilat gjendet ai dhe arsimi apo shkollat si duket është një atak i cili ka pasoja shumë të mëdha. Do të thonë, shkollat po atakohen direkt për faktin që ka numër të madh të vizitorëve, në këtë rast numër i madh nxënësve, mësimdhënësve, dhe se shmangja apo turma, shmangja nga turma është njëra nga rregullat e cila e mundson që numrat të mos jenë në këto shifrat alarmante të cilat i kemi ditëve të fundit, por me gjitha të, atyre është mirë që të gjithë, se cili nga neve, ta marim seriosisht këtë punë dhe të pak të në t'ju përmbahemi këtyre pak regulave të cilat egzistojnë, jo vetëm të ne, të gjitha shtetet e rajonit, për më thonë që në tërë botën. Zonja Shala, çfarë është biseduar me ministrinë dhe njësi tjera për kace, institucionet tjera për kace, që çfarë do të ndodhë me mësuesin apo mësuesin e një klase e cila apo i cili nuk është vaksinuar dhe nështë ta nuk i di sa shpesh mund të bje këtë testin PCR o gjdo 72 ori bjen që gjdo javë me silë. Qfar është menduar të bëndë në këtë rast? Ne kemi marrë vetëm si informat nga Ministria Arsimit, por nuk është vetëm për mësimdhënës për shkolla, mirë po është edhe për institucionet tjera shtetërore, besoj që edhe private, që ky do tjetë kusht për hyrën në një institucion, dhe me thonë ose vaksina, ose testi PCR i cili është negativ, i cili është praktik tashmë edhe në shtetet tjera, jo vetëm Kosovë.
Mendoj që do të arrijë me vaksinim, shumica mësimdhënësve do të vaksinohen deri në atë ku, mirë po në pjesën e parë, ditëve të para, për shkak të mungesës së termineve, sigurisht që do të ketë ndoshta mungesa të vaksina ose termineve, për shkak të interesimit madh, jo vetëm të mësimdhënësve, mirë po tashmë të gjithë popullatës, po shihet që është një interesim shumë më i madh për të vaksinuar, kështu që mendoj që testi duhet jeti domosdoshëm, jo vetëm për shkollat, nga data 13, dhe më thonë nga dita e hënë, të gjitha ata të cilet nuk janë të vaksinuar, nuk do të mund të hynë në institucion pa testin PCR deri sa të vaksinuhen. Në rast se nuk i sillin këto, a du të zëvendësoj dikë drejtoria e arsimit, si është para parë? Këtu është problemi, mendoj, i fillimit të vitit të ri shkollor. Do të thotë mungesa mësimdhënësve zëvendësues është problematik, jo vetëm jo të vaksinuarve, të cilët mendoj që do të jenë numër shumë i vogël në krahasim me gratë shtatzëna dhe me të smurit kronik. Do të thotë ne veç kemi filluar me marr kërkesa nga mësimdhënës të smuar kronik, të cilët nuk janë gatshëm të fillojnë mësimin, do të thotë vitin shkollor për shkak problemeve të rënda shëndetësore që i kanë, dhe është natyrshme që edhe mjekët ju kanë rekomanduar që për shkak të rrethonave mos dalin në vendet e punës, për shkak të kontaktit madh që mund ta ketë dhe mund ta marrin virusin që mund të jetë edhe me fatalitet. Dhe pastaj ju keni problem që ne kemi problem me zëvendësim për shkak që nuk kemi fakt bazë ligjore që të angazhojmë mësimdhënës shtesë, të cilët do t'i zëvendësonin këta mësimdhënës, mirë po edhe mësimdhënës të cilët mund të jenë eventualisht e infektuar dhe duhet të izolohen në shtëpi. Qoftë ata apo familjarët të tyre, sepse ju tashmë e dini që nuk mund të izolohet vetëm ai infektuar, mirë po dhe rastet e kontaktit të cilët janë konkretisht familjarët. Sigurisht që në të ardhmen do të kemi rastet e tilla, mirë po ky mendoj që është sfida më e madhe në fillimin e vitit të ri shkollor, është mungesa e mësimdhënësve zëvendësues. Dhe më thonë, jo vetëm norma, si kurse vitin e kaluar, sepse ne vitin e kaluar kem pas vështërsi, është dashë mësimdhënës të angazhohen me deri në 30 orë dhe 40 orë mësim në shkollë, nëse nuk do të kemi lista të mësimdhënësve të cilët mund t'i përdorim në rast se do të kemi mungesa të tilla, që mendoj që do të kemi në vazhdimësi. Zotri Meri, çfarë do të duhet bëj? E besoj që edhe drejtoresha dhe ju dhe vetë prindërit kam bërë presion, do shta në ministrit për kasët zyrën e kryeministrin, do shta ku do që kërkohet dhe është e mundur që të gjindet një zgjidhje, sepse këtu në mes pësojnë, pastaj e në zingjirë, është zënësit të parët, pastaj edhe e besoj që vetë mësimdhënësit nuk do ndihen në rehat, teksa e din që nxënësit nuk kanë mësues apo zëvendësues. Çfarë keni menduar të bëni ju këtu bashkë? Të nisëm nga fakti që ndoshta në opinionin publik edhe ndoshta edhe në institucionet e shtetit po tentohet ju hudhët një pjesë e fajt mësimdhënësve, pse jo nuk janë vaksinuar për mos fillim të vitit shkollor. Nëse të gjitha shtetet, u morë dhe shtetet e bashkuara të Amerikës dhe shtetet evropiane, kanë për qëllim që ti vaksinojnë 60-70% të popullatës, nëse morëm parasysh shifrën që 87% të mësimdhënësve janë vaksinuar, që do të thotë ka arritë një nivel i lartë i vaksinimit, më shumë se çdo shtresë që parashihet në botë mu vaksinu. Kur e morëm parasysh që në mesin atyne të pa vaksinum, që kanë betur, pozdojmë edhe një 12% të pa vaksinum, janë mësimdhënësit shtatë zonat, të cilet janë të lirura me vendim të qeverisë, nga procesi mësimor, si dhe një numër mjaftë i konsiderushëm i mësimdhënësve që kanë smunje kronike, qofë kancer, qofë smunje tjera, dhe të kanë pas problemet vaksinimit, dhe më honë kretë që të dy kategori, mësimdhënës e shtatë zona dhe mësimdhënës e që jemë me smunje kronike, e bojmë pjesë në qatë 13%, që si pas vendimeve të institucioneve dhe bisedave që jemë bu, duhet zëvendësohen me mësimdhënës të rritë, të cilët pajtuena me drejtoreshën që vetëm më thonë çdo herë, po në praktik nuk është realizuar, edhe në vitin e kaluar shkollor nuk janë da bugjetet me ku, edhe pse nga niveli qendror thonë që janë vëdu, komunave ndoshta s'ju ka dhonë hapësi me marë kuadra të reja dhe janë zëvendësue me mësimdhënësit aktual, ashtu që shkanë mujtë shkollat edhe drejtëritë komunale, nuk ka qenë zëvendësim adekuat, ka qenë mbi ngarkesë e mësimdhënësve që mendojnë që s'kanë mujtë me dhonë kontributin për shkak ngarkesës që e kanë pasur për përbindur, kretë kjo shkon në dëm të nxënësave, por një sindikat çdo herë kanë bërë apel që
me ku të rregullohen institucionet, të rregullohen udhëzimet administrative, që vendimi që me një vendim qeverie që t'ju mësohet komunave në ato raste ku kanë mësimdhënëse shtatzonëse, të cilat janë të liruar të marrin me zëvendësim adekuat, derisa s'ka ndodhur, të shqyrtojmë çysh ka me u zhvillue. Unë po besoj që kjo duhet një presion të shtohet. Edhe pse po them, nëse vazhdohet përsëri mos paraqitja në shkollë me prezencë fizike, nuk ka më qenë arsyeja pse s'jam vaksinuar mësimdhënësit, po arsyeja pandemisë, të cilat masat i ka marrë për dalim të grumbullimit më shumë se 30, gjithsesi 50 me vendim të në ambientet e jashtë. E kemi dhe doja të zonë Janushi, me qënë se jeni edhe ju këtu në studio, gjatë gjithë kohës ka pikpyetje të shumëta të vetë prindërve besoj, që a duhet të vaksinohen fëmijët mbi 12 vjeç, mbi 16 vjeç, e kemi të shkollave fillore, pastaj edhe të mesme. Çfarë dini ju, sa janë vaksinuar, cila është përgjigje e tyre në këtë aspekt. Ju si prindër, besoj që gjithë prindërit kanë pikpyetjet e tyre, a me dërgu fëmijën me marrë vaksinën, apo jo, me qënë se janë ndër 18 vjeç dhe nuk është që e vendosin vetë këtë çështje. Shumë e vërtet, fillimisht deshat ndërlidhem në atë që u fol më herët, një nga vështirësitë kryesore, sepse tashmë kemi një përvojë me zhvillimin e mësimit në kushte pandemie, dhe një nga vështirësitë që është has në shumicën e shkollave, ka qenë kryesisht mungesa e mësimdhënësve. Dhe mendoj që edhe këto skenare që jenë prezentu dhe parashijet që të fillohet mësimi tash, asë njërin nga ta nuk do të mund të realizohet në rast se nuk ekziston një list e mësimdhënësve rezervë. Neve kur nuk mund të parashojmë se sa do të mungojnë, se sa për i tyre nuk do të jenë prezent, dhe njësur edhe nga fakti që shtatë zëna dhe ata me smundje kronike ligjërisht janë të lirum nga detyra, që mos të vijim edhe të krijojmë komplikimet tjera, do të ishte mirë që të jetë një fillim i mbarë të ekzistoj një list rezervë. Prandaj, shfrytëzoj edhe hapësirën e emisionit tuaj, kjo është kërkesë e vazhdueshme e prindërve, nuk është kërkesë, po është një nga ankesat që është hasë gjatë zhvillimit të mësimit në kushte pandemie në vitet që lanë pas, dhe mendoj që të gjindet një farforme qoftë ajo përmes organeve kompetente, që të arrijet realisht që në ditët e para të formohet ajo listë dhe në çfarë do variantet i kemi mësimdhënës të gatshëm dhe asë një herë të mos vjen deri te humbja orëve të mësimit si rezultat i mos ekzistencës së mësimdhënësve rezervë. Sa i përket vaksinimit të moshat e reja, mi o thonë drejten bazu dhe në teoritë e shumë ta konspirative, nuk është se ka qenë shumë e letë që të diskutohet rrëth kësaj qashtje, e aqë më pak që të kërkohet nga ta vaksinimi. Mendoj që është në ndërgjegje në se cilit prind, që të vendosë për fatin e fëmijës ti, në si përfaqësues mjekësor, mendoj që vaksinimi nuk është vetëm se sa e ndihmon përballjen apo përballimin e kësaj lufte me këtë virus, mirë po se a parashihet apo jo, mendoj që në ditët në vazhdim, mbase do të kemi edhe në këtë drejtim qëndrime të prera, se nga cila mosh, kjo është, do më thonë, kjo nuk ndodhë vetë me shoqërinë tonë, kjo ndodhë edhe me shtetet rajoni dhe me gjithë botën, ku akoma nuk ekziston një qëndrim final, i cili i parashe se cila mosh duhet jetë e vaksinume. Neve ndëgjojmë për mes informacioneve, se ka raste kur thuhet që nga mosha 16, në disa shtete parashihet mosha 18, në disa tash kohëve të fundit flitet edhe për moshën 12 vjeçar, mirë po këto të gjitha ngelin si teori të thëna dhe akoma nuk e kemi një qëndrim final i cili e kushtëzon. Besoj që edhe Kosova duhet i përgjigjet pozitivisht, neve gjithë kohës e konsiderojmë vetën si pjesë të Evropës dhe mendoj që edhe në këto vendime të mëdha edhe ne duhet të jemi pjesë e realizimeve të atyre që vendosën qarqe më të larta. Zonja Shala, me qënë se nuk është kërkuar, të themi, shumë, si që është kërkuar për stafin e shkollave, ky çështja e vaksinimit të fëmijëve të nxënësve, a keni ju ndonjë shifër për afërsisht se sa nxënës janë vaksinuar, apo
Ndoshta kur të filloj gjithë për procesi mësimor, do të keni diçka më konkrete në këtë aspekt? Jo, aktualisht nuk kemi ndonjë shifër, as nuk kemi kërkuar shifrat e tilla, të pas parasysh që nuk ka pas vaksinimet e tilla, vetëm në raste kur është rekomanduar nga mjeku për shkaqe shëndetësore. Do më thonë, nuk kemi shifrat e tilla dhe as nuk kemi kërkuar nga shkollat ende. Kjo mund të bëhet pasi të filloj mësimi, por nuk besoj që janë shifrat e mëdha. Sipas informacioneve nga shkollat, do më thonë, janë raste individuale, kur fëmijët kanë probleme shëndetësore dhe rekomandohet nga mjeku i tyre personal që është e nevojshme që të vaksinohet në mënyrë që të mbrohet shëndeti i tyre. Për ndryshe, nuk ka vaksinim masiv dhe nuk ka thirrje për vaksinim për moshat e tilla. Përderisa nuk ka thirrje për vaksinim, asnjë nuk kemi kërkuar asnjë statistikë. Meqense tash ti fëmijëve nuk u është kërkuar të themi me ngulm që të vaksinohen, atëherë sa janë gati shkollat e kryeqytetit që të filloj gjithçka mbarë mirë, kur do që nisë mësimi, sepse nuk e di nëse është vendosur, por deri tani nuk është vendosur gjithçka ende, kur do të filloj tamam procesi mësimor, a mund të na thuani sa janë të gatshme shkollat, sepse janë bërë 4 skenar, dhe të fundi që e prezentoj Zotri Pupovci, zëvëndës ministri i arsimit, ishte që gjithë klasat e jetë prezent në shkollë dhe të filloj të zhvillohet mësimi si që ishte deri pak para, deri para pandemis. A janë gati gjithçka dhe sa e mendoni ju me gjithë ato të dhëna që i keni mund të realizohet kjo, sepse i kemi pastaj edhe fëmijet që tani janë në klasë të parë, nuk di si të do të bëjnë ata online mësimi pasi janë shumë të vegjël, shumë të ri për të nisë me gjithë këto sfida. Sa i përket përgatitjeve, ne si komun kemi qenë gati edhe në menje shtator. Dhe më tha, nuk është tyrë mësimi pëse s'kemi qenë gati, apo si që tha edhe Zotri Imeri, që pëse s'jenë vaksinu mësim dhenës, po është shtyrë për shkak të numrave të mdhejt e cilët janë aktualisht e infektuar. Kështu që teknikisht ne jemi gati. Dhe më thonë, gjitha institucionet edukative arsimore kam bërë përgatitjet, është bërë dezinfektimi i objekteve, janë pajisur me materiale higjienike, dezinfektuese, me materiale didaktike, është bërë pranimi i stafit plotësues, dhe më thonë, është fjala për mësimdhënës të rregullt që kanë qenë pjesë e konkurseve. Ne jemi gati për fillim. Mirë po, edhe skenaret aktualisht, në fakt skenari A+, që tashme po quhet, parashet që 25 nëzënës të jenë e klasë, që prapë për shkollat e qendrës së qytetit është pa mundur që të realizohet mësimi. Ofër 4 nëzënës i kanë me një klasë, edhe kjo është gogja është pa mundur, po të realizohet mësimi me skenarin A+, kështu që edhe aty duhet këtë ndarje, dhe më thonë klasat duhet ndarët me 25 që duhet jetë në klasë, kurse me rotacion pjesa tjetër, për shamull nëse në klasë janë 35 në zënës, 10 që tjetër duhet me orar të vinë shkollë, po kjo me mundësi që gjithë në zënësit të përfshien tjenë pjesën matë madhe fizikisht në shkollë. Kjo është gogja sfit me marë parasysh që edhe fëmijët, në fakt klasat, shkollat e qendrës ka numër të konsiderueshëm të nëzënës dhe me një klasë që gjithmonë edhe vit pas viti e ndë mbetet sfit kjo dhe një problemi madhë që të reduktohet numri i nëzënësve në klasa, 35-40, 40 ka rastet të rralla, por janë 40, pastaj kemi edhe këtë virusin, delta që po thuhet që nuk kam unë shumë informacione dhe nuk do doja të lirohesha që të flisja këtu për këtë çështje, sepse nuk kam edhe atë shumë njohuri, por që prek edhe fëmijet, keni ju ndonjë informacion nëse janë infektuar fëmijet, deri tani apo kur të filloj, pastaj drejtorët e shkollat do ju japin? Jo, nuk kemi informacione, për shkak se nuk kemi kërku informacionet e tila, por edhe nuk ka raste masive, mund të ketë raste të izoluara, mund të flas për qerdhe që për momentin i kemi 2 fëmijë të infektuar, dhe ato 2 klasë kanë shkuar në faktikisht në izolim për 2 javë ditë, si pas rekomandimit të Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, por nuk kemi informata rreth në nëzënzve se sa janë të infektuar. Sigurisht që duhet ketë, për dhe sa është numëri ka që i madhë, dhe virusi shpërndahet tek familjarët, sigurisht që duhet ketë numër të konsiderushëm në nëzënzve të cilet veç janë të infektuar. Zonja Nushi, si e mendoni ju këtë qështjen e nëzënësve, thash që të tjetë për sëri sfidë dhe nëzënësit duan që t'jenë prezent në shkolla, qojnë shokët e shoqët, t'ju njoftojnë pak që në shumicën e qyteteve, të shteteve të rajonit,
kanë filluar fizikisht me prezencë në shkolla dhe nxënësit edhe mësimdhënësit pavarësisht rritjes së numrit të infektimeve, rritjeve ditore. Na e shanon një si e keni menduar? Ndoshta do të ishte që fëmijët e klasës parë ose dytë të fillojnë fizikisht. Është diskutuar dhe lidhur me këtë çështje dhe fokusi ynë ka qenë që pa marrë parasysh se cili nga skenarët, është mirë të sqarohemi që gjithmonë tendenca ka qenë me prezencë fizike. Është forma më mirë edhe të nxënurit nuk është e njëjtë si nga ai në distancë. Nga përvoja kemi parë që mësimi online nuk është që ka qenë më i mirë i mundshëm, nuk du të lëshohem në atë që ta vlerësojmë realisht, mirë po me, nga bisedat me prindrit që kemi pas dhe nga përvoja personale, mendoj që mësimin e distancë do të ishte forma fundit që do të mendoj të aplikoj në situatën aktuale. Mund bëhet kjo me situatën aktuale, që nuk po mund të lirohem të flasë për këtë verzionin Delta, se ka shumë pastaj konfuz, njerëzit po bëjnë edhe konfuz. Sa i përket virusit apo variantit Delta është shumë herë apo shumë fish më shpërndarës se sa variante tjera. Por kjo tashmë fëmijë është dëshmu dhe ka përfshirë një numër të konsiderueshëm të fëmijëve. Ju referohem shifrave të cilët vizitohen nëpër spitale. Nuk është që si komuniteti i prindërve apo Këshilli i prindërve kemi kërkuar ndonjë numër apo identifikim. Mirë po edhe gjatë ditës apo për ditëshmërisë tonë hasim, domethënë në prindër të cilët me njëherë të regojnë që o fëmija, o tjetri, o dy fëmijët janë. Pësa i përket shpërndarjes, është shumë shpërndarës. A është sfidë kjo punë, është shumë sfidë e madhe, sepse mendoj shëndeti mbi të gjitha. Rrethanat ekzistuese në Kosovë nuk të lojnë shumë për dëshiru kur në rast se do të kemi numër të lartë të infektimit të fëmijëve, sepse duhet ta dini që sistemi imunitar i fëmijës nuk është në nivelin e njëjtë me atë të rriturit dhe sado që na duket mbase është lehtë apo te i kalueshme, pasojat munden me qenë shumë të mëdha dhe nuk mendoj që jemi të gatshëm si shoqëri që ta rrezikojmë vetveten deri në atë masë sa që të arrijim edhe numra me fatalitet edhe në mesin e fëmijëve. Dhe to skenar, domethënë prezenca fizike e shpjegoi mirë edhe drejtoresha, është mendu prezenca domethënë me një numër 25, po prap kjo do të jetë sfidë radhës për shkollat, sidomos Prishtinës, të cilat kanë numër të lartë të nxënësve. Më thon drejtën si Këshilli i prindërve e kemi bërë edhe një propozim lidhur me klasat, të cilat janë më të ndjeshme, aty hyn klasa parë ku nxënësit për herë të parë i drejtohen shkollës. Mandej kemi nxënës të klasëve të dyta. Ata vitin e kaluar mbase ishin nxënës klasës parë dhe nuk është që shpenzuan shumë kohë në shkollë. Dhe kemi menduar që klasët e para, të dyta, të gjashta dhe të nënta, të mendohet domethënë një variant që të paktën këto gjenerata të jenë fizikisht prezente në shkollë, t'ju jepet përparësi për faktin se klasët e 9-ta kanë vitin e fundit, klasët e 6-ta kanë vitin e parë kur nga një mësimdhënës kalojnë me një numër më të madh të mësimdhënësve, por të gjitha për momentin kur po flasim, mbase binë në ujë ose varësisht nga qëndrimi që do të merret nga qeveria lidhur me fillimin apo mos fillimin, kështu që na ngelet shohim dhe pastaj edhe ne do të dalim me një reagim konkret. Mos ju merr zborxh edhe ju zotri Meri. E diskutuam që përveç mësimdhënësve është pak sfidë tashti edhe me nxënësit të ky varianti i ri virusit tashti po prek edhe fëmijët, pastaj si do t'ja bëjnë mësimdhënësit? Përsëri disa mësimdhënësve në shkolla do bie nga dy ndryme me mbajt. Qëre, vetë fakti që edhe kur sot kemi e ramje të numrit infektuarve edhe kemi 24 fëmi nga mosha 0 deri 9 vjeqare, ndërsa kemi dikun 60 nga mosha deri 20 vjeqare, që do të thotë dikun 13% e të infektuarve të përgjithshëm sot janë të moshës së fëmijëve që janë në shkolla, nga qerdhe deri në shkolla, tregon që ekziston ende një rrezik i lartë me prezencë fizike me filluar nëpër shkolla. Përkundrazi që mësimdhënësit të gjithë janë të gatshëm me fillu në shkolla, edhe për kundër faktit që janë të vaksinuar dhe një farë forma ata janë të mbrojtur, po edhe për faktin që mësimi nga distanca është një punë shtesë për mësimdhënësit,
për shkak mungesës së teknologjisë, të cilët ata duhet ta shfrytëzojnë kompjuterin e vet, internetin e vet në shtëpia, besa duhet ta shfrytëzojnë edhe në dhomë të shtëpisë, si dhomë mësimi. Ne kemi apeluar më herët nëpër institucionet qeveritare dhe komunale që të pajisen spoku shkollat, të pajisen me klasë, me laptopa dhe me rjetë që mësimdhënësit, nëse vimi të mësimi online të cilin nuk e dëshirojmë, që mësimdhënësit jenë prezent klasë dhe nga klasat lidhen me nëzënësit e tyne, edhe kanë me posë, ndoshta me posë edhe komunat tjera një platformë, që shë ka Prishtina, platformën e kontrolimit pak ma të rep të pjesëmarrjes, edhe të nëzënzve, po edhe të mësimdhënzve, krejta këterve, apo morin pjesë procesin mësimor, po thëmë, për kundër zi faktit, se u folja dhe për vitin e kaluar shkollor, ne si Kosovë kena majt me prezencë fizike ma shumë se sa shtetet e rajonit, edhe në ashta falja angazhimit edhe të prindve, edhe të nëzënzve, po edhe të mësimdhënzve, përgjësi suksesin nuk ka qenë diferencë të madhe, nëse i morën parasysh testin kombëtar të arritshmërisë dhe testin e klasëve të nënta, është parafërsisht sikur se vitet edhe para pandemisë që kanë qenë rezultati tyne, që tregon që megjithatë ka qenë një vit me shumë sfida, po nuk është që më thonë kemi humbur shumë, për shkak se rezultatet e testeve po tregojnë që jena në atë nivelin ku kemi qenë, po thëmë, është dash punë shumë më e madhe, të fillue pej drejtërive komunale, shkollave, mësimdhënësve, po edhe prindve, po shkak se u dash mu angazhu me fëmijësit e mos me klasë të parë, dytë, sa ta s'kanë bujtë mu kyshin platforma, dhe ma honë, ka qenë një armatë të në angazhu në përcef të fëmijëve për sa me arritë rezultatës sa matë mira. Për sëri, nësës bashkë, ju lomë institucioneve shëndetsore, që ata të vlerësojnë situatën, dhe cilën dë situatë, ata të vlerësojnë, ne jemi, se më dhënës, jemi të gashëm me fillu, qoftë mësimin nga distanta, të cilën nuk e të shirojmë, por do të apranojmë, qoftë mësimin e kombinu ma shdo që është thamë në linda, si të mos për klasën e parë dhe dytë, me prezencë në shkullë, e mirë kështë me qenë edhe klasa e 5, klasa e 6 edhe me qenë se fillon me mësus të tjirë. Kena shprej ka të shmerin në të gjithë Kosovën edhe sindikatat komunale, po edhe na qëndrore që t'jemi mbështet i gjdo kërkese të drejtërive komunale edhe Ministrisë të Arsimit, që procesit fillon sa ma mirë, sa ma me pak pasoja që është të mundshme. Nuk po ju pysë sa është mirë tasha kur do me fillu mësimi, po e lëm të vendosin numrat, shifrat e të infektuarit që shpresojnë që t'jen minimum ose fare, kur do që t'filloj viti i ri shkollor. Ju faleminderit shumë që gjetët kosë të jeni në studio dhe ta diskutojmë këtë qështje mjaftë të ndishme. Ju faleminderit shumë për kohë. Ju faleminderit. Kisha desh që të apeloj të gjithë, pa marë parasysh të njerë për gjithmonë të mësohemi që t'ju besojmë institucioneve tona. Në rastin konkret është Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, a i cili tregon për situatën nëse do të fillojmë apo nuk fillojmë, dhe varësisht nga vendimi që do të merret, të gjithë besoj që do të jemi në kryt detyrës dhe përgjegjësive. Ju faleminderit shumë. Tani, miq të dashur, ju ftoj të ndiqni rubrikën Ecje nëpër Prishtinë. Dhe jemi gati. Gjendemi para shkollës Afrim Gashi këtu në lagjen Hajvalia në kryeqytet, ku brenda këti objekti janë duke u bërë disa punime për rregullon njëjet sanitare e disa të tjera të cilat sa për të hy brenda do t'i pasqyrojmë. Po ashtu, Komuna e Prishtinës ka investuar në rregullimin e dyshemeve, po ashtu në gëlqerosjen e 7 institucioneve arsimore, shkollave të mesme të ulta, dhe në 4 institucione parashkollore. Ne do t'i vizitojmë disa prej tyre dhe do të pasqyrojmë se cilat punime janë duke u bërë dhe nëse janë gati për t'u kryer, me qënë se vetëm sa po afrohet është çështje ditësh kur do të fillojnë në gjitha shkollat e kryeqytetit, fillim viti i ri shkollor. Thank you.
Kompania e kontraktuar nga komuna është duke bërë punimet në rregullimin e nyjeve sanitare këtu në shkollën Afrim Gashi në lagjën Hajvalia në kryeqytet. Po ashtu, në këtë shkollë janë është ndruar në fakt edhe dyshemia e klaseve dhe po ashtu, drejtori i kësaj shkolle zotri Gjevat Rafuna na bëri me dije që megjithatë me gjithë këto punime që po bën, gjithçka do të jetë gati, shkolla me gjithë infrastrukturën do të jenë gati për fillimin e vitit të ri shkollor kur do të vendoset. Të nderuar miq, të emisionit ju flet Prishtina, kaç kishim përgatitur edhe për këtë edicion. Mos harroni se gjithë minutat e këtij edicioni mund t'i gjeni në YouTube duke kërkuar ju flet Prishtina. Na gjeni edhe në Facebook, ju flet Prishtina, si dhe në portalin klankosova.tv. Miru pafshim deri të shtunën e ardhshme.